Angelina, dhe kjo është Blokona Mi, dhe sot jemi po tasin ton numër 15 për edicionin ton të dytë të iniciativës 20 në 20. Iniciativë kjo ndërmarrë nga Blokona Mi dhe Ud World Albania. Në edicionin ton të parë ne kemi pasur 515 nominime, kemi arritur të prodhojmë një revistë në faqen e secilës prej tyre. Kemi pasur 40 më të suksesmit në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Unë nuk do mërzitur asnjëherë të përmenduri 3 më të suksesmit të vitit të kaluar, i cili i pari ishte Çelik Limani, sipërmarrës nga Kosova, Drina Shamo, sipërmarrës nga Shqipëria, si edhe Ervin Kalemi, po ashtu sipërmarrës nga Shqipëri. Por secili prej tyre operon në tregjet kombëtare, ato të Ballkanit Perëndimor, por edhe për te i kufive. Dhe pa humbur kohën, do doja t'ju prezantoja me të ftuarin dhe një nga sipërmarrësit e nominuar të edicionit ton të dytë të Fortin Under Fortin, i cili është Liridon Bilali. Liridon është themelues dhe CEO i Plaka Energy. Ideja dhe emri Plaka filloi në 2014 nga një produkt i cili prodhonte bike chargers, që kishte një plak brenda dhe shërbente për mbushjen e baterisë të telefonave mobile dhe kryesisht të pajisjeve elektronike. Fillimisht e ka filluar iniciativën e tij në fushën e biznesit, duke punuar 6 muaj në zyrat e ITK-s, Innovation Center of Kosovo. Më pas ka marrë pjesë në shumë evente të ndryshme, disa prej tyre ka qenë i fitues si vendeve të dyta, si edhe pjesëmarrës në konferenca edhe kompeticione kombëtare dhe ndërkombëtare. Ju i dëm përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën tishe me ne. Përshëndetje Blerina, faleminderit për ftesën. Jam shumë i nderuar të jem pjesë në të bëj pjesë në grupin e sipërmarrësve. Kënaqësia është e gjitha jona Liridon, më zëvon pres të bëjmë pyetjet edhe të shohim se si e ka nisur Liridon iniciativën e tij në IT në sipërmarrje. Unë do nisa me të shpeshtën pyetje që kushdo që është duke ndjekur të podcast pyet se si e ka nisur Liridoni rrugtimin e tij në sipërmarrje. Po, Blerina, rrugtimin si sipërmarrës ka filluar qysh nga viti i fundit të fakultetit në lëndën e dërmarsis, me një prezentim që kemi pasur me grupin e kolegëve në fakultet. Aty e zbulova shpirtin tim prej sipërmarrje dhe aftësin time, ku aty prezentova idenë e plakës, dhe në pjesëmarrës ishin njerëz të shumë të rëndësishëm të inovacionit dhe biznesit, ku midis ku ishte pjesëmarrësa dhe ku idenë tonë dëgjoi edhe Çelik Limani, pastaj ka qenë edhe pronari i kompanisë TechFuse, Glenn Noble, me prezentimin e kompanisë së tij dhe kështu me radhë. Ne vazhdua me idin tonë ku e përfasuam bllokën në Innovation Center Kosova, ku pranuam për 6 muaj si inkubator të biznesit. Aty edhe marrë pjesë në konferencat të ndryshme dhe eventet të ndryshme, ku si fillem në fituar vend në dytë në një event të Prishtina Final to Win, dhe më pas të vazhdua me zhvillimin e prototipit të plakës. Prototipi i plakës ka qenë produkti Bike Chargers, që e kam edhe në dorë. Këtë produkt e patëm zhvilluar së bashku me një shok dhe e patëm zhvilluar manualisht, do të thonë me dorë komplet, e patëm pikur pllakën. Ideja e pllakës është se brenda këtij bike chargeri është një pllakë, pra gjithçka që lidhet brenda është në këtë pllakë, dhe ne vazhduam e testuam produktin dhe na duli funksional, prandaj edhe ku e sfiduam vetën me pjesëmarrje në ICT. Kështu ne unë vazhdova më tutje duke prezentuar idenë në produktin e blokës edhe në Macedoni, në Shkup, pastaj në Beograd, pastaj vazhduam edhe në arenën të këmëtare, në
poshtu edhe në Sloveni, në Maribor, në një konferencë dhe në Svicër. Jeridon, jam shumë e sigur që të ngacmi pak më vonë me pyetje në mënyrë që ta bëjmë pak më shumë interaktive. A ka konkurentë të tjerë në tregë që bëjnë të njëjtën gjë si ju? Në fillim, kur e kemi nisur këtë ide, kemi menduar se jemi të vetmit në tregë, mirë po gjatë pulumtimit të këtij kësaj ideje, ne e kemi gjetur se kemi edhe konkurentë në tregë. Mirë po, kemi punuar që të jemi më unik dhe ideja e fundit, ose prototipin e fundit të bike chargerit e kemi zhvilluar që është më uniku, sepse do tjetë me fush, vetëm me fush magnetike, pa përdorimin e dinamos, dhe do tjetë mjaft unik. Prandaj ne mendojmë se jemi më të suksesshëm në këtë aspekt, por ideja tokës është pak më e zhirë, është globale, sepse sjellë një ndryshim, një lehtësim në botë, pasi që njerëzit duke mbrosur bicikletën mund të fitojnë poema ose pikë që të shfrytëzojnë në transporte publike, siç është në autobus e tjerë. Po ashtu pllakën mund ta përdorin edhe në fitness, në ambiente, tash siç kemi parë ka edhe zyra inovative të punës ku përdorin bicikletat, atëherë mund ta përdorin edhe bike chargerin pllakës që të rimbushin me bateritë e telefonat, pasi siç e kemi përdorur. Dhe për më tepër e kemi gjithkohës me vetë telefonin, kështu që do na duhej një mënyrë alternative ku mbaron bateria për ta karikuar atë, dhe kështu ndoshta që rrugëtimi me bicikleta është një nga alternativat. Unë do doja të kthesha Liridonin si supermarket, sepse nëse flasim për Liridonin si supermarket, ka pasur një person të cilin ti e konsideron si mentor që kanë lënë gjurmë në rrugëtimin tënd? Po, patjetër, ai mentor, domoma është edhe pse tash, edhe pse ka ndryuar jetë, është daja e mendjen, doktor Shalvanja Shari, edhe pse ka qenë ai në tjetër lëmin, në tjetër profesion, sepse unë vi nga profili inxhinierisë elektrike, pra jam inxhinieri energjetike në profesion, ai në neuropsikiatër, mirë po ka ndikuar shumë tek unë, sepse kam pasur si shambull, e kam ndjekur hapat e tij të suksesshëm, pasi që ai ka arritur mjaft sukses në profesionin e tij, kështu që e kam ndjekur. Dhe ka qenë si një mentor për mua, sepse çdo herë më ka përkohur si nga ana e shkollimit e punës, ka qenë mjaft përkras si nga ana edhe e ndërmarsis në idinë. Ja. Por nëse ndeju të përmendu një person tjetër është edhe vlog e ka qenë kra i djathë, për arsye se edhe pse produktin nuk e kam, në ende nuk kemi arritur ta plasur në treg, vllai im ka qenë një kra i djathë për mua që unë të mos dorëzojmë dhe tash ta gëzoj kompani, pra jemi në zhvillim e sipër të kompanisë Vllaka Energji, që tash në i ka departamentet Vllaka Energji për projekte energetike, Vllaka ICOM për e-commerce, Vllaka SHOP, dhe mëmë shurbi Vllakës fizik edhe online, e kështu. Shumë interesante. Unë të duhet, jam shumë e sigur që rrugëtimi jot nuk ka qenë kaq i lehtë sa të shpije duke përshkruar në personat të cilët të kanë përkrahu që gjithkohës, po thënë këtu doja të kaloj te një pyetje tjetër që lidhet me atë që ne na pëlqen të flasim shpesh. Cila ka qenë dështimi jot i fundit dhe dështimi jot më i madh në rrugëtimin e supermarketit? Dështimi i fundit ose më i madh, ose thënë më ndryshe mësimi më i madh, sepse si që dim, ne i ndërmarsit nuk e shojnë dështimet, nuk shojnë dështimet, por vetë në sirisime. Pra është mos plasimi i ti produktit në trekë.
Pra, mirë për nga kjo, kam arritur një mësim që më duhet të dërzuar, më duhet të punoj më shumë që të ta zhvilloj kompaninë dhe tashmë jam i lumtur, shumë i lumtur që e kam zhvilluar biznesin tim dhe shumë i lumtur që kam mundësinë edhe t'i tregoj edhe botës edhe vendit tim se Plaka është një kompani inovative që ka mundësi investuese dhe ka mundësi kapacitet, që ka vizion që të përsoj të ri dhe të ndikoj në ndryshimin e edhe të botës për të mirë, të analizoj në ndryshimin. Po, nëse të flasim për vizionin në Luridonit në 5 vitet e ardhme në supermarket, ku e shikon veten më shumë në diversifikim portofoli, në produkte të reja, apo do që ndrosh gjithmonë në këtë gjë që ti e duke bërë mirë? Vizioni im në 5 vitet e ardhme, sigurisht që është i ndërlidhur ngushtë me kompaninë time Plaka Energy dhe si fillim ne kemi vazhduar me departamentin e-commerce ku kompania ime Plaka e ka zhvilluar një brand që quhet Larry Beauty. Edhe pse për momentin është e kemi pauzuar brendin, mirë po është ende, është aktiv, është funksional dhe kemi zhvilluar idenë e zhvillimit të biznesit të Plakës përmes Lavit. Domthonë Lavi është një brand, beauty brand, që do të mundësoj që në të ardhmen Plaka të ketë një kapital multimilionsh dhe të ketë zyre në zyre më të mëdha, po ashtu të ketë edhe filiale në jashtë Kosovës, domthonë në Gjermani, e kemi vizionin që të prodhojmë në Gjermani, në Amerikë edhe në Prishtinë sigurisht. Pra, Lavi ka strategjinë për është platformë, është website e-commerce, një brand që do të gjeneroj shitje prej 3 milion eurove dhe nga kjo sasi e parave ne jemi duke menduar të reinvestojmë në kompani dhe ta zhvillojmë e të hapim më shumë vende të reja punës dhe të sillim inovacion në industrinë e në e-commerce edhe në teknologji në shtetë. E kuptoj. Unë do doja të kaloj tek ato pyetje që unë konsideroj me përgjigje të shkurtra dhe një ndarje shumë interesante të eksperiencave. Unë do të bëj një pyetje që ka lidhje me pjesën e një situate apo një vendimi që ti mund ta kesh bërë apo mund të mos e kesh bërë dhe përgjigja do jetë nga ana jote nëse e ke bërë ose jo dhe nëse cilin rast një shembull për secilin nga pyetjet që do të drejtohen. Ke marrë ndonjëherë vendimin ose ke menduar ndonjëherë që ti kesh dorë nga supermarket, ti kesh dorë nga biznesi? Po apo jo? Jo. Asë njerë, asë dhe në një moment të vetëm që ke dështuar, edhe në atë moment që mendoj se ke dështuar? Më falë dhe urna. Edhe në atë momentin që përmënde pak më përpara dhe e konsideroj si dështim të vogël ose si ato mësim të mësuar, s'ka që në një moment që ke dhe shiko, do e lë këtë pun, do punoj për dikë tjetër? Edhe pse e kam vërejtur në vetë vete se të dëmonë kam shpirë si për marës, duke u fyrë në jetën time, është fakt se kam punuar punë të ndryshme, kam ndryuar kompani të ndryshme, gjatë kësaj kohës që nuk ka korur sukses, ose nuk kemi pasur sukses me plasimin e produktit të bajsharger të Plakës. Pra, kam punuar punë të ndryshme si inxhinieri elektrës në GEC, së fundi e lasha dhe për punë. Arsyeja pse e lash është sepse kam vërejtur se
kam kreativitet dhe jam dërmas dhe gjithë edhe e kam pasur e kam parë si pengis nëse punoj një punë në orarin 9-5. Kam gjithmonë kam kërkuar më shumë nga vetvetja, që të kam kërkuar që ti të i kaloj limitet e mija, do të mund ta sfidoj veten. Kundja, kjo është ajo që bëj sigurisht apo jo? Po. Do duhet të kaloj tek një pyetje tjetër sepse përgjigjet do të jenë shumë të shkurtra. Ke marrë vendime në biznes për cilët je penduar? Ndoshta kam marrë natyrisht si çdo sipërmarrës gjatë procesit ne gabojmë sepse dhe jemi njerëz, mirëpo prej vendime ndoshta mund të them si vendim i kultur ka qenë puna e fundit që e kam lënë pak sa i lutur sepse është dashur ndoshta së pari të vazhdoj me e-commerce që kam filluar, është dashur ndoshta që ta zhvilloj këtë aftësi më shumë si part-time, pastaj dalja e punës. Mirëpo e kam lënë sepse e kam vrejtur veten se deri këtu domthonë muj deri këtu është stopi dhe duhet të vazhdoj si sipërmarrës të vazhdoj në ëndrrën time që është vllapër. Të punuar i tatë anglisht. Po. A e shmang lëritoni të njëherë në kotizmi kur bëhet fjalë për të gjetur partner me të cilit bashkë punon apo edhe për të punësuar staf në biznes? Sigurisht që nepotizmi nuk është veprim i mirë që të konsulë njerës familjarë, mirë po pika e parë edhe persona që kam bashkëpunuar dhe punëtorët e tuapës që i kemi pasën, gjithëherë kam shikuar të këta qëfarë aftësish kam dhe qëfarë shkaftësis që mund të japim e tuapës dhe i kam punësuar. Por më shumë jam pro asaj që ta përkrahin ti përkrahin të rinjt që kanë ide inovative dhe t'u japin një mundësi, siç edhe ua kanë dhënë disa punëtorëve që kanë qenë në kompani, ata tashmë janë duke vazhduar rrugtimin e tyre. Pra për mua nepotizmi është gjë e keqe dhe nuk ndikon mirë në biznes dhe mendoj se më mirë ndoshta është të punosh të ta zhvillosh idenë e kompanisë vetë sesa të implikosh njerëz që nuk ta ndoshta nuk mund ta kuptojnë vizionin si e kiti. Vërtet. Më vërtet. Dhe për më tepër ndonjëherë je pak më i vështirë për të marrë atë vendimin se çfarë duhet bësh me një punonjës që ti e ke lidhje familjare apo dhe lidhje shoqërore. Unë doja të kaloj edhe pyetja tjetër që ti e përmendë pak më parë, që ka të bëjë me të punuarit 9-5. Dhe nuk ka lidhje me orarin të punuarit 9-5, se mund të punosh dhe 9-6 apo 9-10, po ka lidhje me të punuarit për dikë tjetër. Ti ke menduar ti kthehesh ndonjëherë të punuarit për dikë tjetër? Realisht, në fillim më herët, si më i ri, nuk kam ditur së kam pasë eksperiencë dhe gjithëherë e kam pasur këtë ide se të punuarit për dikë tjetër është diçka që nuk më flanë, nuk ndikon pozitivisht të punë. Mirë po, me kalimin e kohës, si që din, si përmarsit jemi të pirë të lezojmë libra të avancimit të përparimit të personal. Pasi që kam lezuar libra biznesor dhe pashtë dhe nga eksperienca e kam kuptuar se njerëzit, të gjithë njerëzit janë të dobishëm
dhe nuk duhet të shikosh ata si konkurenta, por mund të punosh për ta më ata aspekte si partner. Njerëzit e sukseshëm i shohin njerëzit tjerë si partner, kurse ata të pasukseshëm i shohin njerëzit mbi ta, njerëzit që janë mbi ta në aspektin profesional si konkurent. Dhe me të eliminuar këtë veti, unë kam gjetur suksesin dhe mendoj se jam duke u zhvilluar edhe personalisht po edhe me kompani, sepse e kam gjetur një veti shumë e rëndësishme që është kreativiteti. Dhe në këto vënd të tonin, kreativiteti është gjë shumë e rëndësishme, kështu që duhet të mbajtur me kujdes, se çdo gjë realiteti është aq e vështirë sa të përplaset njëri në fytyrë dhe ta vret kreativitetin. Në çdo ndonjë dalë shkoja tek pyetja e fundit që ka lidhje me nëse do kishe për ballet të stundë një 18 vjeçar, një 20 vjeçar apo 23 vjeçar, dhe do të thoshte, "Gridon, nuk e di çfarë të bëj me jetën time." Dhe jam midis dilemës, të punoj për dikë tjetër 9-5 apo të nis rrugtimin e sipërmarrjes. Cili do të ishte sugjerimi jot dhe pse? Realisht, nëse sugjerimi mos e këshilla ime do ishte që në vitet e të adoleshencës ose pas adoleshencës vitet e 20-ta, të gjithë ju sugjeroj që të punoj për dikë tjetër, për arsye se gjatë punës në për kompani të ndryshme ju e mësoni atë kulturën organizative, fitoni eksperiencë, si duhet të sillemi me klienta, si duhet të sillemi me partner biznesit, i shenjë shumë gjëra, si realizohet shqitja në biznes, si realizohet shumë gjëra të rëndësishme, pra definitivisht të sugjeroja të punoni për dikë tjetër. Dhe me kalim, dhe duke fituar eksperiencë, në rast se arrini për shembull të siguroni të ardhura tre fish më shumë se sa paga juaj, ju mund të ndaleni punën dhe të punoni për vetveten. Kështu do i siguroj atë të rinj. Dhe me këtë sugjerim të tëndin e do mbyllim podcastin e ditës sotme, duke të falendëruar ty që na u bashkove. Faleminderit shumë gjithashtu për këtë podcast dhe uroj edhe juve punë të mbarë dhe suksese. Shumë faleminderit për fjalën që ju dhan, faleminderit dhe ju mishën në ndoshën, ndërkohë që bashkë do të shihemi të njëjtën e ardhshme në orën 20:20. Nga unë Lerina, natën e mirë. Ose kur të bësh hapin e madh, ose kur të fillosh një rrugtim të ri, të zgjerosh fermën apo biznesin tënd. Ose kur të gjesh guximin për të kapur këtë shans dhe të investohesh në ambicjet e tua për të ndryshuar gjithçka. Të fillosh sot realizimin e ëndrrës tënde për të mbritur në destinacionin që ti synon. Ose kur të marrësh një financim për 15 minuta për çdo investim biznesi, agrikulture apo familjar, duke aplikuar tani online. NOA, institucion financiar.